Dhe të reja përgjishme të atimeve, që prej datës 4 korri, ka figuruar planën operacional, ku gjithsej janë ushtruar 6200 kontrole në gjithë teritorin e vendit. Vetëm gjatë muajt shtator, janë kryer 1900 kontrole, për rastet e mos lëshimit e kuponit të parë, janë penalizuar 110 tatim pagurës. Nga këto, pjesa më e madhe e shkeljeve ka rezultuar në rajonën qendrore, por një pjesë, një numër i madh, është shfaqur dhe në rajonin jugor, ashtu dhe në rajonin berjor. Ne synojmë që të ndërgjegjësojmë biznesin në mënyrë që ato të vetë deklarojnë, nuk është qëllimi jonë të penalizojmë subjektet, nuk është qëllimi jonë të vendosim gjoba dhe të mbyllim subjektet. Subjekti konstatuan të mos të lëshim kuponit atë më rast të parë, u vendos penaliteti mos të lëshim kuponin, u pas penalitetit subjekti u këshillua dhe u lut që të lëshoj gjithë kuponat e dëmor sepse rasti i dytë blokon me shirita për 30 ditë, gjë që asnjë subjekt nuk e dëshon të rimbyllë për 30 ditë.